Përshëndetje, sot me 28 janar Kleçkën legendore. Sot me 28 janar 2024 Kleçka legendore. Po kjo dit e shajt o lavdi. Zoti e ban shëret në era, Zoti e ka bon shëret Kleçka legendore. Komandan Kumanova i Smet Jashari, lavdi për jet. Zër sa mirë dhe unë tuk a jonë arbrore dhe kjo tuk jonë arbrore tuk a bashkë mrazi fort dhe shmrazi fort dhe pas morë një bi që ka lindën këtu, po se ka po vendindjen pithminijës. E doshti zëti ajo 57 vjeqare, e doshti zëti me prunë, këtu vendindjen ku ka lindë, ku e ka lindë baba, shërë të kona e ditë, po edhe i na përgullën kompleksin e dëshmorëve këtu në Kleçkë, e ajo dit nuk harohet 28 janari 2024 sot, po ajo kom para 10 vite, une që jem konën këto, po 2014, dhe kom me atë motër, ajo kom me burë me thmi, edhe ina kom të shpia ilegales, po e zoti më ka prunë sot, sa drenicë në unë, nga drenica në unë, kreshnike, këto jam Kleçkën legendare, qëto jam të kompleksi dëshmorëve, më nëllë, s'ka më nëllë, rrugë, që kjo kompleksi dëshmorëve, komandan Kumanovës, brigada 121, Ismet Jashari, po edhe një co bukë shpirtërore me hungër në veselë, këmë hungër me burimin, dhe një mikë një dasha mirë, një njërë shpyrt mirë, e o Zotë i zbashku më këtuje që në në veç pak, një sekund, se veçë në një sekund, e onë, që do veç një sekund të bajnë e një zëmë shumë. Kjo kompleksi të në kompleksin komandan Kumanovës që të edhe kërë në komandan Kumanovës Labdi. Që kjo kompleksi dëshmorëve, lavdi dëshmorëve.